Deputetët demokrat kanë vijuar me denoncimet nga terreni për sa i përket rënimit të spitaleve dhe sistemit shëndetësor në të gjithë vendin. Deputetja e Korçës, Eleni Qirici, ishte në maternitetin e Pogradecit së bashku me antar të Këshillit Bashkiak, gjithashtu dhe përfaqësues të Lidhjes së Gruas. Deputetët demokrat vijojnë denoncimet nga terreni të rënimit të spitaleve dhe sistemit shëndetësor në të gjithë vendin. Deputetja Korçës, Eleni Qirici, ishte në maternitetin e Pogradecit bashkë me antar të Këshillit Bashkiak dhe përfaqësues të Lidhjes së Gruas. Zonja Qirici u takua me nëna të reja, të afërm të tyre, të cilët theksuan se kushtet janë skandaloze dhe se çdo pajisje dhe ilaç blejnë në farmacinë e qytetit. Unë jam një grua nga Rajca, edhe pse kam kartën e sigurimit shëndetësor, unë duhet të bëj pagesë për shërbimet këtu pasi nuk më njihet, ka thënë një zonjë nga Librazhdi. Deputeti Eleni tha se kushtet janë përtej skandaloze. Këtu gjendja është e papërballueshme, nuk ka ku të shkojë më keq se kaq. Stafi është i përkushtuar, por ata nuk mund të bëjnë asgjë përballë vështirësive dhe mungesave të shumta. Materniteti është institucioni ku lind jeta dhe nuk mund të funksionojë me sallën e lindjes pa kushte dhe me çdo pajisje mjedis jashtë funksionit. Deputeti ngriti dhe shqetësimin e mungesës së sanitareve dhe personelit në staf nga shkurtimet e padrejta. Ndërkohë, në këtë maternitet është ulur ndjeshëm numri i lindjeve pasi nëna të reja të Pogradecit shkojnë në spitalin e Ohrit. Teksa ministri i shëndetësisë bashkë me Ramën kryen 28 koncesione në 22 muaj me fitime marramëndse. Në spitale dhe maternitetet e vendit nuk investohet asnjë fond, duke e çuar sistemin në degradim të plot.